ky zhurmë i madhë, që përbohet në, në atë djep të civilizimeve, e, ne kemi në shkodër që nga dita djeshme për vizit në ndimtarin e shumë islam me fan botërore, doktor Salahuddin Keftaru, dhe i vje për para besimtarve foli për, për gjendin e Siris dhe për atë shpar ka kalu Siria dhe tashma është paqëtu, por normalisht ajo që ne na intereson është se familjet e shqiptarëve të gënjyrë apo të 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 mashtruar nga propaganda të fallse të aty në ditëve të kthehen një orë më parë në vendin e tyre sepse nuk kanë faj fëmijët për gabimet e të rritunve dhe normalisht diplomacia me, me të gjitha format duhet me u interesu edhe me lujt një rol vendimtar për kthimin e e qoftë një fëmijë të vogël sepse ai fëmijë është shqiptar. Dhe çdo shqiptar, nga më i vogli deri tek tek më i rrituni, është i shenjtë në këto kontekste. Dhe ne si si komunitet fetar normalisht që i qëndrojmë thirrjeve tona dhe nuk tërhiqim, domethënë nuk e nuk e ndryshojmë thirrjen tonë për asnjë arsye, sepse kjo është një thirrje e drejtë, edhe ajo çfarë ka ngjarë gjatë këtyre viteve në Siri ka kanë një zhullim shumë i madh, të cilin nuk e kemi dëshiruar, nuk e dëshirojmë dhe nuk e pranon asnjë mendje dhe asnjë arsye shumë.